Përthim spontan, një njëri u që shkëtot mendimet e veta. Që një lojë reagimin dhe lefit kryuar. Në njëtë natyrshme. Do një të realisht iknit në atë kohë? Së dyti, më falë, së dyti, unë kisha ledzua për socialdemokracinë edhe para 90-ës. Ku gjelit ju ledzimet për socialdemokracinë para 90-ës? Kisha pedagogë Nathanaelin, që nepte histori. Unë isha dhe i tip që bëja shumë pytje pedagogëve, edhe ata vazhdimisht më përgjigjeshin ose më jepni në literaturë shtesë, dhe ishin dy arsye që unë e kisha si të ushtë vështirë që të bëshën për të nëngërë. E parë nuk kështë e kisha në i dëshirë që të mërësha, edhe më pas në i farë mënyrë ngeca të Partia Socialiste për shkak të rethanave, po qëllimi im ka qenë një dhe vetëm një. Tentuar në njërë të Partia Demokratike? Të mbaroja sa më mirë Fakultet Ekonomik një dhe dyta pastaj të shkoja, jo të shkoja dhe jashtërit për studimet pas universitare, po të. Kështu që këto kanë qënë... Te Partia Demokratike, tentuat në jashtë konit? Absolutisht, s'pat asë një lojë tentative, sepse s'kisht asë një lojë aspiratit. Thashe dhe një, kështë dëshirë vetë në mbaroja shkollën, dhe pastaj duhet shkoja jashtë... Dhe kur u bashkohet me Partinë Socialiste? Me Partinë Socialiste kjo ka ndollur në... Dhe kush ka qenë shtysan? Si u kam pyetur asë njerë dhe asë nuk e di që... Kjo gjë ka ndollur në nëndori i vitit 91. Po? Mos gaboj, nëndor ose dhjetor, ndoshta dhjetor, fillim dhjetorit, se në 15 janar bërë takimi kombëtar i freshit në Pallatë Kongreseve, që habiti gjithë Shqipërinë se si shpjegohet që mund të ketë kaq të rinj me Partinë Socialiste, se ishte koha që... Të gjithë bëshën Partinë Demokratike. Në Partinë Socialiste, në selinë e saj, atërë mbaj mëndon hynin vetëm në mosha 60 vjeçë lartë, se gjithë që donin e një karrierë dhe që ishin mosh, për kështë gjithë shkonin të Partia Demokratike. Ishte edhe me drejtën Partia Demokratike në atë kose. Ishte i forcë opozitari që për transformon të vëndin. Për jetë dini që saj ka pas drejtë, unë i ka mëndon drejtë, unë mëndon. Ta që i varet nga rethanat, se jo në kontekstin e sotë më ka shumë, po. Imi, bëjshaka. Me gjithë sot ta që nuk do ketë politikë, është ndërvisë që fokusohet dhe në tekë. Nuk kam asë një kompleks dhe shetsim t'il, këto mund t'i këshim në atë kohë, për tani maska që përvoje.